Një veprim I mirit gjatë spektaklit të së shtunës ka bërë xhiron e rrjeteve sociale dhe ka nxitur reagime të shumta. Në një video që është shpërndar me shpejtësi, Miri shihet teksa vendos diçka të zezë në koltuk, duke u përpjekur ta fshehë nga kamerat. Ka qenë pikërisht ky moment që ka mjaftuar për të ndezur aludimet se ajo që Miri po fshihte ishte një telefon. Në rrjetet sociale, shumë ndjekës kanë hedhur dyshime se atij I lejohet përdorimi I telefonit, duke e konsideruar si të favorizuar nga produksioni. Sipas tyre, nëse nuk do të ishte telefon, nuk do të kishte arsye pse të fshihej me aq kujdes. Megjithatë, pavarësisht zhurmës së madhe që u krijua, e vërteta rezulton të jetë krejt ndryshe. Ajo që Miri mbante dhe fshehte pas divanit, ishte thjesht një portofol, të cilin ai e përdor për të mbajtur duhanin e dredhur. Në fakt, jo nuk është hera e parë që në Big Brother VIP lindin dyshime dhe aludime për praninë e një telefoni brenda shtëpisë, por edhe këtë herë zërat rezultuan të pabazuar.